sa kushdo tjetër. Dëgjoj, interesante do ta elaborojmë këtë fuqi e madhe që një kryeministri. Po patjetër. Unë nuk mundem, nuk dua dhe nuk mendoj që duhet ti përfaqësoj edhe ata që në Kosovë që mendojnë që s'ka nevojë për kurfar marrëveshje me Serbinë. Nëse don Serbia mirë, nëse s'do Serbia mirë, nuk mundam i përfaqësoj ata se spajtohem me ta. Ata mund të jenë edhe kundër kurtit ne që mendojnë kështu, po ata nuk mund të lidhen me ne. Unë nuk mund të përfaqësoj ata të cilët mund të mendojnë që është më mirë të kemi një marrëveshje me Serbinë, ku krijohet një tip asociacioni, i ka do kompetenca politike, po si ka çfarë shumë, është si Bosna apo s'është krejt si Bosna, nuk mundem dhe nuk du. Unë dua ti përfaqësoj ata njerëz që besojnë që Kosova dhe Serbia duhet kanë marrëveshje përfundimtare, duhet kanë paqe dhe duhet kanë bashkëpunim masi ndodh kjo. Jo me hek qafë e Serbinë, po me zgjidh problemet që me bashkëpunu me Serbinë si të barabartë. Ky është bot kuptimi. Ata njerëz që besojnë që kjo është zgjidhja e durë duhet jenë. Të dalim të kecë, si sa shumë, vetëm për me shpiku këtë punë.